Mirëdita miq të Speedhunters, unë jam Andin dhe kjo që shkoni mbrapa me është BMW E36, makina e qefit e fundjavës, cila më në fund arrita ta nxjerrë nga garazhi, ti mblidhja gjithë pjesët bashk edhe ti futemi për një fundjavë argëtim për ne që jemi çunat të makinës. Për t'ju bërë një shpjegim të shkurtër të gjithë pjesëve që do ndroj. E gjitha nisi prej kësaj këtu është permistopi që qëndron midis motorit edhe pasqyrës të pasme tek kollodoku. Kjo filloi të rrifte vaj spërkati komplet katalitës, kështu që u vendos që të ndroj kjo bashkë me këtë llamarinën. Kemi dhe kurrëlltin, që është një solucion past për të izoluar permistopin. Kemi këtë gominën gjubo, i thojnë në anglisht, nuk e di se si e quajnë në shqip. Kjo lidh motorin me, kamion me tubin e transmisionit. Kemi gjithashtu saks pressure plate ose se di specidisku quhet në shqip. Kemi freksionin, kemi dhe një volant me peshë të lehtë. Kemi guzhinjetën në pjesën e kollodokut, kemi guzhinjetën e freksionit, throttle bearing. Kemi këto vidat për pllakën e freksionit. Duke ecur përpara kemi suportet e amortizatorëve e 36-tat, njihen për një defekt, le ta quajmë në prodhim, që llamarina ku montohet pjesa e sipër me amortizatorit është shumë e hollë, edhe më treshat përgjithsisht kanë këto pllakat që shtojnë sipërfaqen për të përhapur peshën edhe për të mos i plasaritur. Unë nuk e kam si defekt ose problem ke imja, për kjo është si një mas parandaluese. Gjithashtu kemi sustat iBack. Unë përpara kam, në gjithë makinën kam setin KV, të coilover variant 1-shit. Kam bërë një ndrim të sustave, duke qenë se sustat e pasme nga KV-ja në variant 1 dhe variant 2 janë susta që quhen variable rate ose me përshkallëzim në shtypje, ndërsa këto janë konstante. Janë diku ke 640 pound për inch shtypje. Këto janë linear, pra gjithë lëvizja e sustës është me të njëjtën forcë, ndërsa ke KV-t po ta vini re, kanë atë formën si hojs blete, me thënë si koshere blete, ku një pjesë është me hapur, një pjesë është me mbyllur, edhe ato janë dy, le të themi, butësi ose forcit ndryshme. Kjo krijon një problem për amortizatorin kur hecën shpejt, sepse ai është ndërtuar për të kontrolluar një set forcie, edhe përgjithsisht pjesa e pasme është ajo që lëviz më shumë edhe nëpër gropa. Pjesë tjetër kemi kitin e short shiftit nga Rogue Engineering, me pjesën mbajtëse, me levën e marshit. Ky pastaj është riparimi e modifikim, duhet ndroj valvulën e minimos. Këtu kemi pompën e frenave nga M3 i95-s. Këto kanë në cirkuitin ose në qarkun e frenave të parme, kanë një diametër pak më të madh, që do të thotë me një lëvizje më të vogël të pedalit frenave, kjo është vendos më shumë alkool frenash dhe rrjedhimisht i jep shoferit një ndjesi pedali më të fortë në frenim. Preferenca ime është që ta kontrolloj frenimin nëpërmjet presionit, jo nëpërmjet distancës që kryen ky pistoni. Këtu kemi Porteko, që janë suportet e amortizatorit në pjesën e parme. Këto janë nga M3 E36, nga 96 e sipër Evo. Këto janë një modifikim i zakonshëm që i bëhet BMW-ve për të përfituar më shumë camber, duke qenë se suporti nuk është në mes si ke 36-tat e zakonshme, por është i zhvendosur më mbrapa dhe më në brendësi të makinës. Kjo i jep një caster në anglisht edhe një camber më të madh makinës. Ky është modifikim i shpesht që bëhet, është le të themi më i liri për të përfituar camber në mënyrën e duhur, sepse mund ta bësh edhe me spesor tek mocoja, po që unë preferoj ta bëj këtë gjën. Unë bëra gabimin që bleva një palë të përdorura, i montova dhe ato plasaritën tek gomina, kështu që duheshe marrë seti i ri. Këtu kemi pedal freksioni, që është pjesë konsumi në fakt e 36-tat, sidomos ato me shumë kilometra, e imja ka rreth 320.000, dhe pika e kapjes të pompës të freksionit konsumohet edhe bëhet ovale.
edhe normalisht pedali nuk është më i sert, nuk është duket kështu sikur është liruar diçka. Gjithashtu do ndrojmë edhe gominat ku fle pedali freksionit tek makina, të mbledhin akoma dhe më shumë pedalin dhe japin një ndjesi totalisht tjetër. Një problem që po zgjidhet për së dyti deri tani është vaj i diferencialit me LSD. Kiti që unë montova herën e fundit ishte nga Racing Diffs, edhe duke qenë se unë nuk kisha vendosur modifikues fërkimi, në momentin që ndez makinën është e ftohtë dhe ti lëviz nga parkingu, duket sikur ke salduar diferencialin, kështu që duhesh e hedhur rreth 4.6% të sasisë për 1000 ml nga ky solucion, i cili ndihmon. Kjo bëhet për efekt se një shishe vaj diferenciali LSD nga BMW-ja është shumë herë më e kushtueshme se sa kastroli. Kastroli është domethënë zgjidhja në low cost, por duhet dish që të hedhësh këtë që quhet friction modifier në anglisht ose aditiv për shtrimin e freksioneve të LSD-s. Kjo është nga redlining, kjo është ajo që rekomandonin forumet, shpresoj që mos t'e kem fut kot kësaj radhe, si shumë herë tjera, dhe ky është trazavaçi tjetër, është hera e dytë që ndroj permistopin e hyrjes tek diferenciali, shpresoj që kësaj radhe të qëndroj dhe mos të rrjedhi. Ndonjëherë BMW-t ja ndron, rrjedh dhe s'ke që bën, ose ndonjëherë ndodh edhe që rrjedhin dhe nuk rrjedhin më, domethënë vetëm për atë pjesën e fillimit. Këtu kam dy shpatullat e parme nga Lemforder që do ndrohen për shkak se janë konsumuar gominat, gjeta një ujdi, një pazar të mirë për këto në fakt në Gjermani, kështu që këto u shkrepën dhe u blen. Gjithashtu kemi dhe urën e parme nga Cabrio Preston V, që të kem mundësin t'i montoj perforcuesin e poshtë shasis, që quhet në anglisht X-Brace. Këte kanë Cabriot me motora 6 pistonsha dhe M3-shi. Dhe për të plotësuar disa gjëra tjera kemi vajin për grupin e timonit, se dhe ai do ndrohet, do riajustohet sepse është shumë i sert. Kemi dhe vajin e motorit që do përdoret për të pastruar bashkë me këtë aditivin e liquimolit, dhe më vonë do i hedh pra vaj liquimolis që kisha. Dhe në fund fare kemi këtë Dion që shpresoj të na nderoj me zhurmën e një 6 pistonshi bavarez. Nga fabrika, kjo është një 328i, ka motorin M52, B28, është versioni me tek vanos, dallohet nga kjo gunga këtu. Kemi edhe një tap vaj me stemën M, dhe kjo është tonë rreth 10 kuaj. Çonat e BMW-s nuk e din, stemat M nuk vendosen mbrapa tek makina, vendosen këtu. Ato shtojnë kuaj, jo ato të tjera. Modifikimet që kam bërë në këtë makinë konsistojnë në një kit cold air intake. Këto janë nga gjithë kitet që ekzistojnë për E36-ën, ai që konsiderohet më i hajrit dhe më i sakti, sepse realisht është kit cold air dhe jo hot air intake. Pasi pjesa më e rëndësishme është kjo, le ta quajmë lamarina. Pa kjo është kevlar, që izolon komplet intake-un nga ajri i nxehtë i motorit, dhe dëshmia e kësaj është shenja që kjo lë në kofano, që do të thotë është puthitur në mënyrë perfekte, bën zhurmë fantastike, se mos vit 5000 xhiro. Kam eliminuar ASC-n, që është traction control i E36-ave, në fakt është një farfallë dytë përpara, që ri gjithkohës hapur në momentin që makina detekton ABS i xhirim gomash, ajo mbyllet edhe prish gjithë qefin e xhiruarit goma, por gjithashtu le të themi nëpër forume thonë që është mirë të eliminohet sepse hap rrugën e ajrit në mënyrë më të mirë. Farfalla ekzistuese është zmadhuar në 68 mm nga Howie Fast Performance në Angli. Kemi gjithashtu, për ju që keni një sy për motorat e BMW-ve, intake-un, manifoldin ose kolektorin e thithjes nga M50 B25. Ajo që është interesante është që M50 B25 ose BMW 325 kanë 192 kuaj, por edhe 2.8 që ka gjithashtu 192 kuaj. Edhe kufizimi që i bëri BMW-ja është i vendos një kolektor ku tubi i thithjes është përafërsisht sa le të themi 2/3 e kësaj këtu. Kam përdorur një kit adaptimi për gjithë tubat poshtë nga KSL Performance. Pjesën tjetër është përgjithësi stok, pres që të vinë boshtet e intake-ut edhe të shkarkimit,
që i intake-ut është nga M54, nga 3000 i benzinës, ndërsa boshti i shkarkimit është një bosht thithjeje nga M50 B25, që ka të njëjtat parametra në hapje, në duration, në kozjatjen e hapjes të valvule, 2.40 grad me 9.7 mm mos gabon, ndërsa kjo i ka 2.28 me 9, kështu që shpresoj të fitojmë diku ke 10-15 kuaj. Për t'i montuar këto duhen disa modifikime dhe duhen disa vegla të veçanta që unë do t'ju tregoj më vonë. Dhe gjithashtu, nuk e di nëse duket, kam një set shkarkosh, një set kolektorë shkarkimi që janë imitimi Turnerit, në fakt të janë Schmidman, por që do i kthej në stok pasi kam në plan për të vendosur kolektor long tube që janë më shumë për xhirot e larta sesa për xhirot e mesme, dhe centralinën e riprogramuar. Gjithë mendoj diku ke 225 kuaj, 230 kuaj mund të ketë maksimumi. Koma e mirë në 402 metra ka qenë 14.6. Me goma leshi nga Michelini mendoj që realisht makina mund të jetë më afër 14.2-shit, 14.3-shit, por që do shohim më vonë kur të mbyllim gjithë modifikimet. Princesha. Ndrova thellohet këtu, por arrita që të ndroj pjesën e sipërme të suporteve, janë të reja bashkë me perforcuesin. Gjithashtu kam shmontuar komplet pjesën e marmitës bashkë me pjesën e mesme. Lëmsh gjithandej, akoma duhen montuar ca pjesë. Gjithashtu arrita që të mbush një pjesë të LSD-s me vaj me këtë përzierjen. Diferenca ishte që vajri ishte si ngjyrë mjalt i floriri, ndërsa ky është vaj i vjetër. Të merr. Të ngrejmë disi motorin për të krijuar hapësirë që të heqin komplet urën, grupin e timonit, shpatullat, edhe të montojmë pjesët e reja. Sot është dita 3. Ditën e dytë nuk kisha shumë kohë për të punuar, edhe pata disa vështirësi, por arrita që më në fund të çmontoj urën edhe shpatullat. To janë shpatullat e reja dhe ura e re, nuk është e re, është e vjetër në fakt, por është nga E36 Cabrio. Dhe kjo do na lejoj që të montojmë përforcusin poshtë, që gjithë arsyeja pse ndrura është vetëm prej kësaj. Kjo është ura e vjetër, shpatullat e vjetra që para mirë që ndrova se nuk ishin shumë
mirë në gjendje dhe këtu kemi komplet pjesën e poshtme të motorit. Do duhet që të heq sado kartin për të vendosur silikon këtu tek pasqyra që mos të rrjedhë më vaj, edhe të heqim këtë emrin e keq BMW-s që rrjedh vaj. Fakt nuk është se këto rrjedhin vaj, shumicën e rasteve procedura e riparimit bëhet gabim. Dhe më pas kemi për të montuar dhe kolektorët për të vendosur ato që janë nga fabrika, dhe më vonë do vendosim long tube headers, që janë kolektorët e rinj që unë do provoj.